Partia Demokratike ka mbledhur prova që dëshmojnë manipulime me listat e votuesve. Sipas Iliru Smailit, sekretarit për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, manipulimet më të rënda në Tiranë kanë ndodhur në njësinë bashkiake numër 3, 7 dhe 8. Sipas Partisë Demokratike, përgjigjës për manipulimet me listat është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por fakti ngelet, veprimi krejtësisht i paligjshëm, janë hequr persona dhe janë shtuar të tjerë në kundërshtim me procedurat ligjore. Kjo është bërë brenda mureve të KQZ-s. Ky është rasti i parë emblematik që vjen nga njësia numër 3. Përveç kësajt, binomi Rama Celibashi ka funksionuar jo vetëm në këtë njësi, por në të gjitha njësitë e tjera.